Mirëmëngjes nga Rahoveci. Sot jemi me 6 nëntor 2023, 25 vjetorin e rënjes 5 dëshmorëve, Tonit e Micit, Andia e Rizit, Bektesh Halitit e Nezir Merit, ku plagosur kanë meta dhe kujtim Saraqi e Lulzimi Meri. Tash nxënësit e shkollës Selajdim Mullabazi i Mici e shkollës Gjelal Hajda Toni do marshojnë nga sheshi Tonit e Micit drejt kompleksit memorial. Dhe shmore kjo në Selajdin i Vogël. Gluç? Kjo Mici juniori. E duha shumë e duha. Ai luat ce cauți? Oh! Sheshi veç pëmbushët. Mirë më njës, mërgjimtar. Për shëndetje, a jemi mirë. Që jemi live të kruqa për mërgjimtar. A jemi mirë, a kemi ujta, si ki galua, po shova. Po vjen mirë që po të sho. Që të shlo dhe une. Pa ndihë të mirë se ki ardhë. O da në atë live që se Faradini. Ka është kryetari më në që ta është vjen, që ta është vjena kryetari. Ha dhe qënë, një më nxjes. Kjo është përvjetori i parë ku na mungon profesori të Vajdin Cena, po edhe Vajdin Berisha. Jo, bezome. Apo vini këndej? Nitë si ashtë këni andej? Esni këtu, jo gjithë. Esni këndej. Ta shabriti edhe Lahi Ibrahimaj, një nga bashkëluftorët e Tonit e Micit. Selim, mirë më njësë, Selim. Mirë më njësë, më njësë mirë. Thank you.
Derojmë të shmorën dhe në minë të eshtje, derime! Lavdi! Lavdi! Ne i kemi tash poni, ose të nëviku një marsh kushtuar herojnëve tonit, njëcit dhe bashkëtarve të qërë, i cili marsh fillon nga këtu dhe vazhdan drejt varrezave të dëshmorëve, pra të kopshit dëshmorëve. Më pastaj kemi aktivitetin tjetër të pulla e qëndresës herojnive, pulla tonit e miqit në shok. Dhe Nikos, më pastaj është një aktivitet që e ka organizuar ose organizon shkolla e mesme e lartë, pra gjimnazi Gjelal Hajda tonit. Në shtëpinë e kulturës, pra në salën e shtëpisë kulturës rrave. Lavdi, heroj! Lavdi! Se bënë me lavdiru rrugën me dalë të më zonë, se këndarë, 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 ju përshëndes nga Rovecë. Ky është kujtim Saraçi që ka qenë në makinë me Micin. Luli nuk ardha. Edhe tjetër është Lulzimi Miri, është djali i Agjës në Ziri Miri dëshmuarit. Tashtë të vazhdojnë marshi, ju përshëndes njerë.